Mirëmëngjes gjithëve, hajde o zogu. Mirëmëngjes zog, mirëmëngjes, si keni fjetë, keni fjetë me burin mbrëmë, si keni fjetë, e? Hajde, që jetë e burin ti që ma tunë të kokën ashtu, se të shofë prej këtu. A po s'ki burë fare, kotë, ja fute kotë. Ta që ju një burë. Hajde, mirëmëngjes gjithëve erë, sot është një ditë shumë e bukur këtu. Që është këtu, që më kanë sjellë këtu, këtu më që. O regjia, o debila. E, mi, hajde, hajde. E, alo, o Vlora. O Vlora. Qa më kjo këshu, o Vlora, alo, Vlora, hama. O, qa bët andim, o. Por shëndetja Aldo, që bën? Qa bët, qa bët andim, o. Si talove. Qa bët andim, o. Po qa do bët, aja, këshu si me këngë që në mëgjes. Vlora, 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 bjeri moj të lumë të dora. Ej, o, Dora, kujdes ma të dorën ti, jo. Po jo, kënga, kënga. Ja, ku e mirë këtoj më vlorë. Na jo, na jep me lajmë të shihajtë, hajtë. Po qa lajmë ja, ja. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e djeshme në mes të detit. Vjetra të plagosur nga grindja e kujpazheve të dy peshkaregjave në mes të detit. Në ujrat ndërkombëtare dy peshkaregja të qytetit u gjendë përballë dhe asnjëra nuk e hapte rrugën tjetrës. O Vlora, o debil, i sekond, i sekond, i sekond. Po çat. I sekond. Alo, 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 telefonata. Alo. Amo ça bëhet? Si e kush je? Kush je? Une? Po unë, jo po kushun, unë pra ti. Unë jam Vini nga Tirana. A më bimo, qa bëhet me gjo? Një që doja të bëja i përshëndetje. Po, merë në telefon, hajtë, qau, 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 e, gjo. E, o Vlora. Po vla. Ha, tjetë, lajnë tjetër ka, po. Për fatë mirë, jam të gjithë nga marinarët e gjallë dhe shëndosha. O Vlora, ta këshëndruar këngën, mo, ti. Këngën paktën, ndro këngën. Po, vetëm këtë di unë, o vla, qa të bëjnë? Vetëm këtë di. Alo, i sekund, alo. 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 Se jam dynë, alo, ha, mo, o qënë, ha, kush je? Vini, mo, jam Vini, që ma mëllë. Ha, mo, bimo, ha, qa ka. Po, desha me buj përshnetje. Po, merë telefonë, bu, nuk lejot përshnetje këtu të shi, ikë të shi, hajt, qau, qau, hajt. Po, Vlora, kishe gjot tjetër? Marinarët me urë dhe kapite, neve filluan të luftonin me pesht, nga njëra anijet e tjetra, si për fundim shumë pesht humban. Allah, grob komplet, Vlora, hajde, qaf. Po, qaf, hey, Vlora, qaf. Hajde, hajde, alo, alo. Po, urdo, kush je zërë? Albi, si e Marta Marsha? Mirë ma mërsh, mirë, mirë. Manda marë, manda për i shkodret jam. Kush, a? Manda për i shkodret jam. Manda për i shkodret? Manda marë, manda. Po, mora vesh, po ha, qa do? Qare kini marat zogomari mërë si plet aty? Cili zogomarit mërë? A ka gruje mërë, a ka fëmi, shka marë plit më shpi, tu i marë? Po ty qa duhet që mërësh me tjeti? Po qa është marë a i zogomari mërë? Po qa duhet ty që mërësh me tjeti? Po si marë, po janë të gjut ty i marë? Mje, mje, mjë, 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 O qun, ikë se kemi mbyllë linje me Vlorën, alo, o Elbasani! Alo! Po që alo mo, po je një vjetë, ma alo sa! Hajre Albi, hajre që bane ti! Ha, që bane ti? Kështë jetë angë që a zemrën që angë shkam të tu janë! O ti më hongësh, e didi, Elbasani! Ha, që bane ti? Qafsh nanën më nëzirë që i Sandrin! Sandrin? E! Po sësh është në gjumë të shi, po ikë të shi, hajre! Hare hasë, aty e ke se e di se më thangë këto këne. Ik të shi se është gjumë të shi, qa Sandri do më? Po Sandri ma atë e Sandrin tonë që ka qenë, që keni juve edhe neve aty. Nuk del Sandri këtu, po ik të shi, hajde. Si nuk dil ka Sandri pëse panë qutje. Po të shi Sandri të shi qa du ty mështë e pa panë. Hare ma hasë, aty e ke. Ore hare, ha, ti e burë se t'ha unë. Po hare, veq i Sandrin për i pasanin e qafë shnanën. Qa do, Sandrin? Po. A, po mirë, pra një gjo, do Sandrë Gjokën tje? Ha? Të përshëndes me Sandrë Gjokën? Po pra dhe kangën ishte nga të zezë, isha me qiri që ka. Ja, mere Sandrë, ja një gjoj, gjoj Sandrë, gjoj, gjoj. Ha? Gjoj. Hama të gjoj. Ha? Hama se gjoti. A se gjoti?
E mo tall me ne babse, kemi lajme nga Elbasani. Po futja me kong ti, ma ka ne kong, tu futi kong Sandrit, ma ka. Ardi! Ha? Një gjo, kemi lajme nga Elbasani. Ja, një gjo, Sandrit, një gjo, gjo. Një gjo. Bella stronza. Ha? Che hai distrutto tutti i sogni della donna. A perché, ho puto là? Che mi hai fatto fare a pugni. Voglio essere qui a Sandrit, a Italia, bab. Ike, mbyllja, mbyllja, ti, mbyllja, mbyllja. Mbyllja ti, mbyllja. O Albi! Mbyllja, mbyllja, alo! Po kemi lajme nga Elbasani, pap! Po qa lahana thuj në lajme, ha, qa ka? A ullë qmimi Bugaqes! Po mi ma qëtë bëjmë të shi? Po asu je, pap, ke televizioni, se kur dalim, jemi lajme për Elbasani... Ik të shi, ik të shi, ik se s'kemi ko, hajde. E, Gjo, alo! Alo? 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 E? Alo, përshëndetje? Përshëndetje, ku shi je, si je, qa bërë ku je? Jam ga të... Po ik mo ti ik ti te val pasan ik se do t'vi atje. Ik atje. Allow? Mut. Ua, allow? Po. Gjithë të thëmë të është për të tofë, të lovajt pa una. Ilim dhe regjë këta është ta hi se bep vjeti ri. Nduke që këtë rendë ka të kallin sherin, as një gjo nuk miret vesht. I kam blokauen e administratat e një dyqonet e në udhët. Si cëllë i vetëm që lëmë për vetë e cësje punë, as nuk vë interesojnë gjithë kush për e gjithë ditën ataj drejtë që vëngër shpirtin vëngër. Kush je? Allow. Allow, të tau, vë të tau. Po kush je ma nga i... O ti, o Zoja, o Zotni, që e, nga i emo, nga i e. Kush je qa... Nga të tau, va. Nga së tau, va. Pa. A, mirë, një gjo, a, përshnesi me i kongë ty. Pa, pa, marë, marë, gjë bësht, armari. Pa, pa, mësh, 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 kuptoj. Po, po, dakor, dakor, si dushti, po, ha. Da, për ty është kjo kongë, a. O, pa, leve ne, zotë. A, Lema, lema, hiqe këto kërë, ma hiqe, qa. Hiqe, hiqe, këte, hiqe. Alo, Arseka. O, Arseka, hëmo, qa bëmë? Mirë, ja, qa bëmë? Gjbëdën të nga Arseka, mo. Po, hiqe, ku ka lëvizje këte i maldo? Si s'ka lëvizje, ma, ka njërës ati, mo. Po, ka më, po, s'ka shumë, dhe, dani, qa lajme, shka këte, ku ka lajme? S'ka fare? Po, qa lajme, shka, ka filluar gjuetia e peshkut. Nërsek, gjuetia peshkut? Po, e, mo, ka për rezervuar peshk, maldo. Allah, Allah. A do me të përshnet me i kongë ty? Po, rovë shaldo. E, një gjo, ikë pra ikë se s'po të përshnet s'farë. Ajë, rovë, rovë. Ajë, alo, o, një gjo, më lidhë një qikë ma të zogu në Tiranës, o. Më lidhë një qikë, o, zogu, shpirti. Zemra. O, o zogu! O zogu! Ku i ke, ej! Gjo, gjo! O zogu, gjo pak, gjo! Ku i ke ble ato padalona? Kam veshur të mamit, Aldo! Sepse të mijat nuk ishin tharë fatkejësisht. E qartë, dëgjo, dëgjo. E, po si më gvive sot, ja, si më gvive? Urdhëro? Si më... Si më gallive, si më gallive. Atëherë, Aldo. No. Unë sot, Aldo, u gaziva shumë mirë. Sepse dashuria, Aldo. Duhet të dhurojmë dashuri. Dale, dale, prit, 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 prit. E, dëgjo, po... Pse më duke si pa gjumë, je pa gjumë, ke s'ke fjetë fare? Ua! Ha. Ha. Unë kam fjetur qenore nëndë si top. Shumë nga bimë. E, dëgjo, po mima ti, e, po ti edhe sapo, i sapo martuare, por si unë flesh si top, a bën bëj punë, ke, a bën, a e punon arë në natën ti, e punon. Aldo, unë nuk jam bujk të punoj arën. O qërë? Mua më njef, jam një gazetar i mirë njohur, më njef gjithë Balkani, Aldo. Qërë, qërë, qërë. Edhe gjithë përveç Balkanit, edhe gjithë zona e Bathores dhe Izberishtit. Tremenja, tremenja. Edhe gjithë bashkimi Eurobotës, qa është ajo. Qërë, qërë. E, ti shiko, po ti ke eksperiencë, ti s'ke as eksperiencë, burë, s'ke arsim, s'ke gjira, ke, je, qa, je shkolluar, qa përë. E ke shumë gabim, Aldo, unë se shpeti do hy në master, sepse sa po mbarova bagjelorin.
30-vjeçarin. Dëgjo, dëgjo. Urdhëro. Ate... Aldo. Shiko. Pak shpejt se më shkohet në tualet. Ma merë mëndja se ke qenë mirë në bachelor, apo jo? Ish këllqyër Aldo, dhe përveç asaj që thua ti unë zotroj dhe shumë gjuh, sepse të gjithë shokët më thonë ti e sigur ke 2-3 gjuh. A? Atëherë ti pas ke 2-3 apo ke 2? 2-3 Aldo, 2-3 varet nga personi ku e përdor që të duhet gjua një anglez, një gjerman, një gjë. Sepse Aldo, unë kam shkruar një liber Aldo. E qak, e qak. A mund të tregosh pak për personajt ati libri? A i liber Aldo e titulluar kushro? Një sekunde, e pejt t'i lajmërojmë i qik, t'i lajmërojmë i qik njerëzi se ka i reklam. Se do vjej doktori nga anë e anës, do vjej doktori nga anë e anës që t'heq të dzezat e thojt. E ke prasysh? E, a i do vjej aty dhe hatë 2-3 ditë pronotori numërin e keni poshtë. Hajt vazhdo. He, o! Pra Aldo, po thoja. Kam shkruar një liber i cili titullohet Femrat, Aldo, Femrat. E qartë, na folë qik për atë liber, na folë qik. Po, kapitulli par, Aldo, fletë për Frederik Ndocin, i cili është këngëtari imi preferuar, Aldo. Po ti thua Femrat të shi. Femrat, ti të Femrat. Po, të Femrat filon, Aldo, po nuk filon, është për Femrat, po nuk filon me Femrat, del të Femrat në fund. E qartë, Aldo. Shiko, a ti the se di shumë gjuha, po jo? Po, Aldo, di disa gjuha. Si thonë në anglisht, Harabeli Tiranës është burë me namuz. Harabeli Tiranës është burë me namuz. The Tirana's bird is Meshallah. Meshallah? Po, Mashallah të me thënë. Ok, Meshallah. Atjerë, muno, shikoj, shqesh më abeti. Po, Aldo. Dëgjo. Po. Priti sekund se kemi telefonata. Alo, telefonata! Alo? Alo? Hemar Aldo Mardjall Ardist. Eh? Urdo? Mardjall Ardist. Kush nga jem, Arda? Jem Shabani për e Shkodrit, jem e tu në burgë. Je në burg? Po, me një 9 vetë. O, djall, o, Shaban, po s'ka burg në Shkodrë, allaj. Po më mërë, pa jenë në pecin mërë të bashkët kishën. Je në pecin? Po më mërë nishë. Pa jesh në Shkodrë, jenë pecin, se s'te më gënjerë. Unë jam vetë pri Shkodrët, për në burg jenë në pecin. O, të mërë shatë ligat, bravo. Tashi ne kena, jam mërë kena i shqetsim, ne vëjëshojmë live. Po? Për problemi mal A do t'i flasësht direkt Zogut? Po t'i flasë mërë qashtaj... Qashtaj budalma, shimara? Po, Aldo, po. Janë të qunat e burgu, vdesin për ty Zogut. Foli që foli. Sigurisht që do vdes, urdhëro zotri. E, pse ishtu mërë të marshat kecen? A ke linë shtrem, da? Shiko, më mirë të kesh lindur i shtrëmbër, se sa të të shtërmërojnë shokët në qeli, if you know what I mean. Shiko! O, qun, o... Aldo! O, Shaban! Jo, prit! Se ne jena bura me namuz, bat pare... Kena i ftes për këtë zogën të uj... Po të ishe, hajde këtu në burg të bajmë zogën shqipojnë të marrë shatë keqen! Shumë bukur! Ti kujton se po të rëmëm, unë zogën e kam pull bardhë! Dhe gjo, o, Shaban! A të përshnes me i kongë burgu vlaj! Më përshnet, je i botit! Dhe gjoj, dhe gjoj! Dhe gjoj! Ka mund të këndoj dhe unë s'fond, Aldo. O, Zogu. I se kam, mbyllë. O, Zogu. Po i që durët nga kameramani, Zogu. Dakor, tuk. Po, shti mirë, ku ma bëni mua këtë modelin, gjithmonë kameraman. Dëgjom, kanë thënë se ke një tatuaj aty në... Po, Aldo, kam bërë një tatuaj të shkëllqyë, Aldo. Ma thuj që qa. Êshtë një tatuaj i veçantë, Aldo, janë 3A. 3A? Po, 3 shkronja A, Aldo. Për këtë i ato, Aldo. Ato i kam për 3 njërës shumë special një jetën time, Aldo. E para A është për nusen, për i cibje, po, për nusen e dajës tim, Aldo, e cila qëhetë Amarildo. E dyta A, Aldo, është për ty, Aldo. O, po, unë e kam kataldo, a, nëse shënë si ka vazhdojmë. Po, e treta A, Aldo, është për Olsin, për një shokun tim. Po, Olsi s'ka A, më ati, Zogu. Ua, si mërë, Aldo, s'ka A, Olsi. Se s'ka, po ku e ka? Olsi, O-L-S-I, ku e ka, në cemës, ku e ka? Ua, vërtet, Aldo, s'pas ka lash nam, mirë që e kam bërë tatuajin dhe byqa dhe zduket. E qartë.
Aldo, ta mbyllim për sot? Atëherë, atëherë ta mbyllim, bëj përshëndetjen edhe të ikim, hajde. Atëherë, miru pafshim. Atëherë, tashi. Mirë, atëherë për tashi. Miru pafshim të gjithve dhe ju qofshi. Miru pafshim, hajde me mend kokë, nesër 7 pa 1 minutë. Ciao.